Mirëmbrëma dhe mirë se gjem shikues të nderuar. Siç po vërejni sërish të jemi bashk, por kësaj radhe është ky emision i parë për këtë sezon të radhës. Tashmë jemi bashk një dekadë gjysmë. Tashmë veç kam filluar edhe të mos i numëroj emisionet, por gjithnjë me shpresë se çdo herë që kemi të ftuar në studio apo zgjedhim ndonjë temë të caktuar, ju jeni të kënaqur me temat që i zgjedhim, por prej tash që në fillim të emisionit ju bëj me dije dhe ju informoj që gjithnjë si deri më tani, emisioni Provita ka qenë i hapur për të gjithë ju shikues të nderuar në veçantë, domethënë mjekët ose personelet mjekësor, po pse jo edhe gjithë ekspertët e fushave të ndryshme që kanë të bëjnë me një jetë për më të mirë ose një jetë më të mirë, siç është edhe vetë motoja e emisionit Provita. Pra, Provita në përkthim do të thoshte për jetë më të mirë. Por se çfarë krejtë në këtë sezon ne do kemi mundësi t'ju sjellim dhe duke shpresuar se do jeni bashkë me ne, do të ngelet të qëndroni dhe të na ndiqni e të bashkëpunoni me ne siç keni bashkëpunuar deri me tani. Të mos e zgjati më tepër, nga se këtu nuk jam unë vetë në studio, këtu kam edhe të nderuarin doktor Bekim Ismailin, të cilin sonte këtu në Provita e kemi ftuar si zëvendës kryetar i Odës së Mjekëve, duke marrë parasysh faktin se vetëm para 2 muajve Oda e Mjekëve pati zgjedhjet dhe tashmë kemi edhe organet e reja ose kandidatët të në më saktë, kryetarin, në zëvendës kryetarin, por edhe ca organe emra të rinë. Mirë se erdhe, doktor Bekim në Provita, besoj se do keni çfarë të flisni për shikuesit e emisionit Provita. Mirë mbroma se vdje dhe mirë se u gjetëm, ju urojmë punë të mbarë edhe këtë sezon, si vazhdimisht ju i keni ndjekur kret ndryshimet që ndodhin në fushën e mjekësisë dhe për shëndetin e dhe të mirën dhe mirëqenjen e kret popullatës tonë. Ashtu si që thate dhe ju në filim, në agendën tuaj, të reguat se ne para 2 muajve patëm zgjedhje në Odën e Mjekëve, edhe pse ato zgjedhje duheshte të mbahen një kohë pak më para, por për arsye tani më të njohura, për shkak të pandemisë me COVID-19, kushteve në të cilat nuk mundin shim të organizonim zgjedhjet me prezencë fizike, pasi që dini zgjedhjet duhet të jenë me prezencë fizike, pra se cili nga kolegët e ka të drejtën legjitime që të zgjidhet dhe të zgjidh, ashtu që kure kushtet ishin pak më relaksuese me numra dhe me pandeminë në përgjithësi me COVID-19, Oda e Mjekëve organizoi edhe zgjedhjet e përgjithshme në nivel republikan dhe më pasi u bë konstituimi i kuvendit të Odës së Mjekëve, filluam edhe zgjedhjen dhe rizgjedhjen e organeve të Odës së Mjekëve dhe mund të them se ne ende nuk kemi plotësuar në tërsi zgjedhjen e kret organeve pasi që filluan edhe pushimet verore dhe për këtë arsye për momentin kemi të zgjedhur vetëm kryesinë e kuvendit, kemi të zgjedhur këshillin drejtues të Odës së Mjekëve, kryetarin, zëvendës kryetarin, tre nënkryetarët dhe antarët tjerë të këshillit drejtues dhe në mbledhjen e ardhshme të kuvendit shpresojmë të zgjedhim edhe organet tjera apo komisionet të cilat veprojnë në kuadrë të Odës së Mjekëve. Gjithë e dim se edhe Oda e Mjekëve tashmë ka web faqen e saj, apo jo ndoshta të interesurit mund t'i lexojnë, apo jo emrat e mjekëve të zgjedhur, apo në këto organet Odës, por keni ndonjë emër që do i kishit përmendur, ose ndonjë emër të ri, apo gjithë se një nga emrat e ri njeni edhe ju, apo jo se ne diri vun kishim dhe vendes kryetarin tjetër, që ishte nga radhët e paleson. Thatë se mund të se cili prej kolegëve apo edhe tjetër kushdon qytetar, mund të hapë web faqen e Odës së Mjekëve, cila tani ma funksionon në tre gjuhë, në gjuhën Macedone, Shqipe dhe Angleze, dhe kret të dhanat janë aty edhe sigurisht janë edhe antarët apo kryesia e re e Odës së Mjekëve të cilët janë të zgjedhur tani për tani dhe ata të cilët do të zgjedhen kret ato janë në web faqen e Odës së Mjekëve dhe atë që thatë për risi sigurisht se ne kemi ndryshime ndoshta do të ndërlidhen pak me zana filan se si ka shkuar edhe vetë procesi zgjedhjeve. Gjithsesi, kemi transparent, apo jo se ne do kemi edhe linjat e hapura të telefonike dhe gjithë ata kolegë të juaj që ndoshta kanë ndonjë pyetje në adresë të juaj, si zëvendës kryetari Odës së Mjekëve,
mund t'ju parashtrojnë se thamë ne do i shpalosim sonte edhe risit që janë duke u realizuar, cilat ende ndoshta ashtu siç doni ju dhe siç keni paralajmëruar, kur them ju do thot edhe para frakisht apo edhe kolegët tjerë që ju tashmë veç po i zaventsoni se ne nuk kemi domethënë vetëm zëvendës kryetar, kemi edhe nëm kryetar të shumë, po edhe antar, të cilët gjithashtu votojnë për çdo ndryshim. Prandaj për çdo dilemë të tyre thjesht, për çdo pyetje apo ndoshta edhe ndonjë çështje për cilën të intereson, do mund t'ju kontaktojnë nëse besoj se funksionojnë linja telefonike. Sigurisht, risia është ajo se ne pasi kaluam zgjedhjet në tërsi në nivel republikan, dhe në konstruimin e kuvendit të odës së mjekëve, u grumbulluam një numër i mjekëve shqiptar të cilët gravitojnë prej qytetit të Strugës deri në Kumanov. Është një përqindje caktuar e mjekëve shqiptar të cilët tani më ishin zgjedhur në për qytetet e tyre, pra kishin marrë besimin e kolegëve të tyre në për këshillat vendor të qyteteve të tyre, dhe ne në koordinim me shoqatën e mjekëve shqiptar, çdo herate kemi si shtyll rreth së cilës ne mlidhemi dhe të bohemi kret, gati se kret mjekët shqiptar, dhe aty në mënyrë korekte, në mënyrë gentlemane, ne u dakorduam që të bëjmë edhe ndarje në pozitave apo të posteve të cilët do t'i kemi posteve uthece në kuadrë të odës së mjekëve, dhe atë që thatë, risia është pra zgjedhja ime si zëvendës kryetari i odës së mjekëve, po ashtu e kemi kryetarin e kuvendit dhe një zëvendës kryetar, të cilët janë dy emra të ri, ndoshta ju do t'i keni në ndonjë nga emisionet e juaja. Gjithashtu kemi edhe pesë antarë tjerë të cilët janë në këshillin drejtues të odës së mjekëve, do të thotë një numër i konsiderueshëm i cili tani për tani është në organin kryesor në këshillin drejtues të odës së mjekëve, dhe shpresojmë se me zgjedhjen e këshillave të tjera, të komisioneve të tjera, përsëri përfaqësimi jon do të jetë adekuat siç edhe ka qenë edhe para 4 viteve. Që të mos na kuptojnë këtë shikuesit apo ata të cilët e ndjekin emisionin, këtu nuk kemi të bëjmë domethënë vetëm me palën tonë apo vetëm me mjekët shqiptar, por duke marrë parasysh faktin, nëse kthehemi domethënë një dekad para, atëherë kur ndoshta ju vetëm keni qenë antar i odës së mjekëve, ne kishim apo përfaqësues tjerë të odës së mjekëve shqiptar, disi u paralajmërua aso kohë se nëse nuk plotësohen ca kushte, nëse nuk jeni domethënë ju si mjek shqiptar të barabartë me mjekët e palës tjetër ose në këtë odë të mjekëve, ndoshta edhe do krijoni, do formoni një odë të mjekëve shqiptar, e cila do ishte një odë si një farloj paralele, gjë cilën ndoshta edhe në aso kohë asë që e kanë mirë pritur kolegët e juaj të palës jetër. Tani, në fakt, sa oda e mjekve, e cile është institucion ju vetë, dini disa erë, ju vetëm ju dhe kolegët tjerë, kanë theksuar në cine odës e mjekve, aty përveç që ipen dhe miren licencat e mjekve, apo jo, aty kemi edhe shumë punë dhe qështje të mëdha, të cilat janë në ingerenca të odës e mjekve, mund të quhet si një institucion në vetë, apo jo shëndetësor, ka sigurisht, oda e mjekve po, është në liqë. Më kujtohet si sot që keni paralajmëruar që aso kohë se do të duhet edhe më te për antarë të kemi përfaqësueni drejt, tani mos t'i përmeni ca emra të kolegve të juaj, po isha edhe unë atërko edhe pak më e rejë si gazetare, po më kujtohet edhe, besoj që nuk do më keq kuptoj një këtë tjerë, doktor Idriza Rana, edhe ai ka qenë mjafti zëshëm në kërkesën për të realizuar të drejtat e mjekëve kështu me radhë. A mendoni se tani jeni mirë dhe drejtë të përfaqësuar në odën e mjekëve dhe a ka apo jo vend për ndonjë ide për odë paralele të mjekëve? Me ligjen për mbrojtje shëndetësore, oda e mjekëve është organ në të cilin janë të obliguar kret kolegët të jenë antar me automatizëm. Zaten me mbarimin e fakultetit të shkencave të mjekësisë, pavarësisht se në cilin vend e kryjnë kolegët tanë, qoftë ajo në vendin tonë, Republikën e Maqedonisë së Veriut, në tre fakultetet e mjekësisë të cilët tani më veprojnë në vendin tonë, por edhe jashtë vendit tonë, pavarësisht se si i ka kontratat ndër shtetërore vendi ynë me shtetet e Europës edhe më tej, kret kolegët duhet të pajisen me licencë për punë, të cilën e marrin në odën e mjekëve, të cila është me një afat të caktuar. Dhe kur jemi te ideja që thatë që ka qenë para disa viteve që
pjesë e kolegëve tanë të cilët kanë qenë të pakënaqur, sigurisht edhe numri ka qenë shumë më i vogël atëherë se sa që është tani i mjekëve, si antar të odës së mjekëve, si të mjekëve, të mjekëve shqiptar, pasi që ne e dimë se para 10 viteve për të mbaruar Fakultetin e Shkencave të Mjekësisë, kolegët tanë kanë pasur vetëm zgjedhje Fakultetin e Shkencave të Mjekësisë në Shkup, pastaj një numër të caktuar ka pasur një kuotë të caktuar në Tiranë apo në Prishtinë dhe në vendet e tjera dhe për këtë arsye dhe numri ka qenë sigurisht edhe më i vogël. Me fillimin me punë të Fakultetit të Shkencave të Mjekësisë në Tetov, ky numër normalisht se është dukshëm është i rritur dhe për atë arsye ne kemi një numër më të madh të mjekëve shqiptar. Dhe ideja që thotë se para 10 viteve, ajo ka qenë për arsye se normalisht nuk janë ndjerë komod dhe kanë menduar kolegët tanë se nuk i kanë artikuluar krejt kërkesat e tyre dhe nevojat të cilët kanë qenë ta të hershme për mjekët shqiptarë, po duke u nisur nga ajo se edhe në vendet të tjera, në rrethinën më të afërt tonë, por edhe në vendet europiane, ekzistojnë një organizimi tillë ku ka më tepër oda të mjekëve dhe normalisht se mjekët shqiptarë në aso kohë kanë menduar se do të ishte më mirë që të formonin një odë të tyre paralele. Mirë po, atë që thash, kohrat kanë ndryshuar, numri mjekëve shqiptarë është tani një numëri konsiderueshëm, atë ne e treguam edhe para 4 viteve edhe tani në zgjedhjet e fundit, ku ne arritëm që t'i mobilizojmë antarësinë tonë, do të thotë mjekët shqiptarë që të dalin të zgjedhin dhe të zgjidhen, pasi që askush nuk vinte dera dhe të na marre të naftoje të marrin pjesë në ndonjë organ apo ndonjë institucion i cili vepron në vendin tonë, atë ne duhet ta bëjna vetë me kontributin dhe punën tonë dhe normalisht se si vjet prej Struge deri në Kumanov ne kemi një numër afër 17-18 mjek të cilët marrin pjesë në kuvendin e odës së mjekëve i cili është i përbërë prej 79 mjekëve, do të thotë gati 1/3, 1/4 të mjekëve që përfaqësojnë që janë në kuvend të odës së mjekëve janë pra kolegë shqiptarë. Dhe si para 4 viteve, edhe tani besoj se do të vazhdojmë, ka pasur ndryshime që kanë qenë të rënjësishme, siç do përmenda në fillim webfaqja e odës së mjekëve e cila tani më vepron në gjuhën shqipe, e cila ka nevojë që të ketë update të reja dhe të rregullohet edhe më mirë, pasi që ka mungesi. Në odën në kuadër të odës e mjekve në krejt sektoret e mundshme që veprojnë në odën e mjekve, ne kemi të punësuar nga një shqiptar, si në financa, si në pjesën juridike, si në pjesën e marjes dhe dhënjës e licencave, ashtu që mjekët tanë, kur të shkojnë, nëse ka ndonjë problem gjysor, do të drejtohen në gjuhën shqipe dhe i kryjnë nevojat e tyre, po ashtu para 2-3 viteve u bë edhe ndryshimi i licencës të cilën e marrin mjekët e ri me mbarimin e fakultetit të mjekësisë dhe nënshtrimit të provimit të licencës e marrin licencën edhe në gjuhën shqipe dhe në të njëjtën kohë jemi në përgatitje të programit të caktuar i cili do të mundësojë në një të ardhme shumë të afërt që kolegët tanë shqiptar edhe provimin e licencës pra ta mbajnë në gjuhën shqipe. Pra jemi duke i përgatitur pyetjet të cilët do të jenë në dy gjuhë dhe të cilët do të jenë në webfaqen e odës së mjekëve, pa se cili mjek i ri, i cili do të mbaroj fakultetin e shkencave të mjekësisë, do të ketë qasje që të shoh ato pyetje, të cilët do të jenë në dy gjuhë, gjuhën maqedone dhe gjuhën shqipe, dhe mjekët shqiptar do t'i nënshtrohen provimit në gjuhën shqipe, edhe pse edhe deri tani vitet e fundit, pra ato kanë pasur një lehtësim, pasi që çdo komision i cili është i përbërë, ka qenë nga një numër i caktuar i mjekëve, çdo herë ka pasur 2 mjek shqiptarë të cilët kanë qenë në ndihmë të vazhdueshme të kolegëve tanë, të atyre kolegëve të cilët kanë pasur probleme gjuhësore, si që janë kolegët që kanë mbaruar në Prishtinë, në Tiranë, apo në Fakultetin e Shkencave të Mjekësisë në Tetov, sigurisht që kanë pasur probleme gjusë. Po dhe sikur mos kishin pasur probleme, e drejta tyre ka qenë edhe është dashur tjetë në gjurë shqipe, që mund të
Po, thoni se shumë shpejt do mund të bëjnë edhe këtë, apo jo? Shumë shpejt dhe sigurisht do jeni ju të njoftuar dhe sigurisht ndo njëri prej kolegve të mi, prej atyre të cilet janë në organit të Odës e Mjekve, do të shpalose këtu në emisionin tuaj, momentin kur kolegët tanë shqiptar do të hinë dhe të mbajnë provimin e licencës në gjuhën shqipe. Nga kjo që e thatë me pikat shkurtra, po mund të konkludojmë se faktikisht ne mjekët tanë janë mirë dhe drejtë të përfaqësuar në Odën e Mjekve, si pas këndështimit të juaj, është i vija, po? Po, unë mendoj dhe dëshmoj se është situata e tillë, pasi që deri më tani nuk kemi pasur ndonjë koleg i cili është ankuar se ka pasur ndonjë problem me gjatë marrjes së licencës apo gjatë nxjerrjes së ndonjë dokumenti të nevojshëm i cili është dashur për faktin se ju thatë se Oda e Mjekve nuk është vetëm një institucion i cili jep dhe merr licencat, po kryen edhe shumë punë tjera, krejt ata mjek të cilët duhet dëshirojnë apo shkojnë në jashtë vendit tonë të punojnë, duhet të marrin një vërtetim nga Oda e Mjekve, pa të cilin ato nuk mund të fillojnë të punojnë në vendet e Europës apo në vend tjetër, pastaj krejt ato mjek të cilët kanë ndonjë padi për ata apo ndonjë gabim mjekësor gjatë punës së tyre, duhet ato i parashtrojnë edhe te Oda e Mjekve. E kështu me radhë. Jo, rastësisht thatë pak më herët për dhënien dhe marrjen e licencës për punë dhe disa herë duhet t'i nënshtrohen apo jo mjekët, pas sa viteve eksperiencë pune, sërish duhet t'i nënshtrohen provimeve, ashtu thatë? Jo, nuk i nënshtrohen provimit, ka raste kur i nënshtrohen, do thotë bëhet vazhdimi i licencës pas 7 viteve dhe kjo është edhe në shtetet e Europës, gjithandej është ki model, do thotë nuk e kemi shpikur ne. Pas 7 viteve, do të gjatë periudës 7 vjeqare, me ligjin për mbrojtje shëndetësore, duhet së paku brenda 7 viteve, 4 vjetë, çdo koleg të punojnë në veprimtari si mjek, dhe normalisht të ndjek edhe edukime dhe riedukime, si që në kongreset, konferenca, punëtorit të ndryshme, të ketë pik në bas të cilive do të bëj vazhdimin e licencës, dhe janë ata koleg të cilët për arsye të ndryshme punojnë në vende tjera të punës, jo në veprimtarinë mjekësore, qofshin ato kompani farmaceutike, qofshin institucionet tjera shëndetësore, si ministria, fondi, kompani të ndryshme të barnave, ata normalisht gjatë 7 viteve nuk punën në veprimtarinë si mjek, dhe ata pas 7 viteve nëse dëshirojnë përsëri të punën veprimtarinë si mjek, i nështrojnë përsëri provimit për marrjen e licencës. Theksua të sa preket një tem mjaft prekshme për gjithë ne, ndoshta për ca mjek koleg të juaj është në rregull, ikja e mjekve, po për këtë pakës më vonë se kemi ne edhe ca tema tjera, të cilat Oda e Mjekve, do me thonë, jo vetëm që i elaboron edhe i mbikëqyr, po edhe ka informacionet e sakta rreth numrit të mjekve që e lënë, do me thonë, në vendin i kin jashtë, po për këtë besoj pak më vodë, ndalemi tak pak tek problemi aktuali që ishte edhe para një jave, besa edhe muaj të tërë, po ishte era e parë, nëse nuk gaboj, që mjekët familjarë, patën një grev, ma dje edhe nuk pranua në 3 dit resht pacientet, vetëm rastet urgente, nuk dhanë në recet, apo as udhëzime. Po nga në qeter është kjo vetëm një shoqate e mjekve familjarë, të cilës nuk i është bashkan gjitur shoqata e mjekve shqiptarë apo jo të Macedonisë, duket Oda e Mjekve nuk dija e përkrah apo jo këtë grev. Si ju do e kishit komentuar greven e para një jave që ishte? Nga që asë ministria nuk e përkrasë si grefë, sepse kërkesat normal ju do i parashtroni këtu, sepse ju edhe ju vetë jene i mjek familjar, mund të edhe nga përvoja ju e ti tregoni këto probleme, janë reale këto kërkesa, janë apo nuk janë, po për grefën në fjalë si do e kishit komentuar ju, sigurisht se problemet e mjekve dhe probleme dhe sistemet qëndesore janë të ndishme në mbarë botën, dhe ne kemi vendet të caktuara ku bjen dhe ngrihen qeveri me politikat shëndetsore. Pasi që anë një temë mjaftë e ndishme, është në pyetje shëndeti, ajo që kemi ne më të vlefshme në jetën tonë, pra e kemi shëndeti, dhe normalisht se për këtë ka nevoj edhe për mjetet të caktuara financiare, dhe ne, në fillim, si Oda e Mjekve, kur është problemi të mjekësia primare, apo qofë sekundare dhe tersiare,
ne kërkojmë të kemi një partneritet me mjekët, fillimisht me mjekët, pasi oda është e mjekëve, dhe pastaj në bazë të kërkesave dhe nevojave të cilët i kanë mjekët, qofshin ato mjek familjar, të sekundarës, terciarës, bëjnë edhe kërkesa dhe parashtrojnë karshi organeve shëndetësore, qoftë Ministria për Shëndetësi, qoftë Fondi për Shëndetësi, apo pse jo edhe Parlamenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku vepron grupi parlamentar i cili është ENKAS i caktuar për shëndetësi, ku aty i kemi ne për fat të mirë kolegët tanë mjek të cilët vinë nga radhët tona dhe normalisht se nëse kemi nevoj për ndonjë ndryshim më të madh dhe rënjësor, ne fillimisht kërkojmë që këtë ta bëjnë kolegët tanë të cilët janë në veprojnë në parlament, në Komisionin për Shëndetësi, që ato ligjet të cilët i kërkon në ndryshime, kërkon qeveria, shkojnë sigurisht se duhet të kalojnë në parlament. Pasi që ka rregullore dhe ligje, rregulloret mund me akt të rregullojnë vetë ministrit dhe vetë organet tjera shëndetësor, mirë po ligjet përsëri duhet të kalojnë nëpërmjet të qeverisë dhe parlamentit. Dhe ne normalisht se jemi në bashkëpunim dhe në bisedime edhe me grupin parlamentar i cili vepron në kuadër të parlamentit. Ku po ngjeso realizimi i këtij ligji, propozimit të juaj të odës së mjekëve, shoqatave të ndryshme për ligjin? Nuk kemi ligj për këtë sigurisht, po. Drejt për drejt ne kemi si qytetar, si pacient drejta tona, apo jo ne mund ta kemi kutin ku mund të ankohemi, po besa shpeshherë edhe mjekët gjobidën, me sigurisht. Apo pa faj aty, tani nuk jam unë, do me thënë, gjyqtare dhe nuk mendoj se duhet të them mendimin tim këtë drejtim, po ja që kemi pacient pa knaqur, po mjekët pa knaqur, sa që edhe greva patëm tash. Si e komentoni ju grevën, që të kthehemi pastaj edhe tek ligji për mjekët, sidomos për mbrojtjen e mjekëve, se akoma edhe për këtë mund të them që një dekadë gjysmë është për punëtorët shëndetësor dhe në mënyrë shumë decide i rregullon shumë çështje të cilat kanë të bëjnë me punën dhe veprimtarinë e mjekëve, por fillimisht të them për grevën dhe tani më ju e dini se në nivel të shtetit u organizua një grevë e mjekëve, a mjekëve familjar, të cilët për kërkesat të cilët ishin dhe janë mjaft të legjitime. Mirpo kur e përmendët aty se në kuadër të vendit ton veprojnë tre shoqata në të cilët në një farë mënyrë janë të antarësuar vetë mjekët tam apo mjekët familjar dhe së fundmi për shkak të mos koordinimit të duhur mes të tre shoqatave, ndodhi ajo që ndodhi që për momentin vetëm një shoqat të del dhe të apeloj që të ketë grevë. Arsitoni këtë mënyrë të grevër, se greva është absolute e drejtë çdo personi. Sigurisht nuk diskutohet se greva është e drejtë absolute e çdo qytetari dhe çdo veprimtari, siç është në veprimtaria e jonë. Dhe sa kjo shoqat, tash mos e veçojmë se ndoshta kishte qenë e rrugës të kemë përfaqësues, po me qenë se jeni po, nuk e kemi temë, ne vetëm duhet ta përmendim në pikat e në pikat e shkurtra, edhe për kra apo jo oda. Ishte momenti se ne ishim në bisedime të vazhdueshme dhe jemi në bisedime të vazhdueshme me Ministrinë e Shëndetësisë dhe organe tjera shëndetësore për kërkesat që them që janë shumë legjitime, të cilët i kanë mjekët tanë për një numër të madh të ndryshimeve për të cilët unë nuk kisha dashur të flasë sonde në emisionin tuaj. Ka pasur gazetar, sigurisht edhe nga MTV2, që kanë qenë dhe kanë marrë intervist për mu ENKAS për këtë qështje dhe normalisht thashtë se oda e mjekve ajo është e cila u rritë çdo herë për kra mjekve, mirë po për grevën aktuale cila kaloi në qëndrimi ishte se ne ishim në bisedime dhe jemi në bisedime dhe tani më ekziston një dokument i cili ka kaluar nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe që është sugjeruar Ministrisë dhe Fondit të Shëndetësisë që një numër i madh i këtyre kërkesave në një afat kohor të caktuar duhet të plotësohen. Dhe nëse ngecim dikundi që nuk plotësohen, atëherë sigurisht se përsëri është oda e mjekëve, ajo e cila është mbrojtëse institucionet, i cila është mbrojtëse e vazhdueshme e mjekëve, qofshin ato të mjekësisë primare, sekundare, apo terciare, dhe vetëm një fakt unë do të them këtu në emisionin tuaj, nëse ka pasur ndryshime të pagave dhe rritje, apo ndryshime vetëm në mjekësinë primare, pre vitit 2018 nuk ka pasur asnjë lëvizje në këtë drejtim. Për atë arsye, them se jemi në bisedime,
shpresojmë në ndryshime dhe ka dokument i cili është e lishuar dhe sugjerime nga qeveria që këta ndryshime të bëhen dhe ne shpresojmë se në muajt në vijim këto kredit do të parafarsisht do të një pjesë e madhe e tyre edhe do të realizohet. Doktor, me qenë se linja telefonike janë të publikuara në ekranin, e gjdo shikuesi, unë vetëm ti përkujtoj shikuesi se mund të paraqiteni, të pyetni zëvendës kryetarin e Odës së Mjekëve për çfarë do që mendoni se duhet ta pyetni, këtu kemi siç përmendet, domethënë siç përmendet më herët ju doktor Ismaili se keni të bëni domethënë me rrisin e Odën e Mjekëve, e ne që jemi transparent apo jo është emisioni drejt për drejt, këtu kemi zëvendës kryetarin, linjat janë të hapura, më zel pastaj se gjithë se cili ka drejt të paraqitë dhe të parashtrojë. Definitivisht, pra kush është interesuar për gjithë shka që ka të bëj me gjendje në Odën e Mjekëve, letë paraqitë. Doktor, sincerisht, sektori shëndetësis është një nga sektorët më të rëndësishëm si pas me besoj edhe si pas ju e për në gjithë sistem, se nëse s'kemi shëndet një populatë të shëndetshme, ne nuk mund të, apo ju edhe të funksionojmë si sistem. Gjendja ekonomike është si është, jemi, dhe me thonë, akoma një shtet në tranzicion, por kemi shumë të lashe në sektorin e shëndetësis, kemi mjek të paknaqur si sa shmerët, kemi ikjen e mjekve, nëse jo jashtë vendit, kemi nga institucionet publike në ato private, kemi deficit të shumë kuadrove të cilët po dali në penzion, pastaj jo gjithë mjekët duan të punojnë në vendet rurale e kështu me radhë. Qfar po bëni, si me ndoni se do duhet të zgjidhet kjo qështje qoftë me rritjen e pagave, ndoshta edhe kushtet, mungesa e qendrës klinike, probleme, gjitha aspektet mund të themi kështu tash, mos del që... Po, aty duhet të ndërlidhem edhe ma që ju e cekët më përparë, se ka disa vite që ligji për punëtorët shëndetësor pret për aprovim në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në të cilin ligj ne jemi munduar si Oda e Mjekëve edhe organet paraprake të cilat kanë qenë, edhe pse në një farë mënyre edhe unë kam qenë i kyçur pasi kam udhëhequr një komision të rëndësishëm 4 vitet e më parshme në Odën e Mjekëve, në bashkëpunim ka qenë me krejt shoqatat e mjekëve të mjekësisë primare, sekundare, terciare, edhe shoqata tjera, jo qeveritare. Pranohen kërkesat e juaj, kur e dim se me të vërtet është telashe. Po, janë emergjente dhe me atë liq në një mënyrë të them jo bash perfide, pasi që ideale, sistem ideal nuk ka, besoj se askundi, duke marë parasysh edhe atë se ne si vend jemi ende në tranzicion, duke marë parasysh vitet e fundit pandemin, tani krizën energetike dhe shumë problemet të tjera të cilat në një farë mënyre e tangojnë edhe qështjen e shëndetit në përgjithsi, atë që thatë edhe ju, dhe në thash aty janë të reguluara disa qështje, ku i përmendet i kene mjekve, pra që të caktohet një rok e caktuar i cilë do të ishte minimale për gjithë se cilin mjek, por sa të mbaroj fakultetin e shkencave të mjekësis, pastaj të bënë ndryshime pagesat të jenë mbarësisht mjekët të cilët punojnë në qytet dhe stimulimet të veçanta për ata mjekët të cilët do të pranoni dhe do të punonin në viset rurale, po ashtu që të ketë një lëvizje që jo një mjek i cili do të punon të një vend rurale dhe gjithë jetën të veproj, nëse vetë dëshiron, po sigurisht të jetë në hap me kohën, me teknologjinë e re, pra të ketë edukime, reedukime të vazhdueshme, që edhe ajo të jetë, edhe ajo vend pune, për se cilin mjek të jetë vend atraktiv i punës, dhe jo ne gjithë se cili të vim dhe të punojmë në kryeqendër, pa të punojmë edhe në Tetovë, edhe në Gostivare, edhe në Shtip, edhe në Manastir, edhe në Veles, në Struk, në Kumanov, e gjithkund. Se vetë ligji, thotë, shërbime cilësore në vendet ku jetojnë, ku jeton qytetari. Dhe ne, për atë arsye, kërkesa jonë është e vazhdueshme Odës e Mjekëve që ky ligj të kalojë në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe pastaj të fillojë të aprovohet. Disa herë po ju pyes, a keni val ide edhe pse jeni tash, do të thënë shumë shpejt, ska 2 muaj që jeni në zëvendës kryetare ende edhe s'keni pasur ndoshta takime. Po takimin e parë presin takimin në komisionin parlamentar. Megjithatë do të keni ndonjë
i thjesht një informacion, pse po ngec kjo? Po ne presim atë që thatë ju, kemi bërë kërkesë, tani për arsye se edhe vetë parlamenti ka qenë. Po, me vitin 24 po priten reformat. Para do kohë e di se ka qenë, po për arsye të disa pikave, disa neneve, është bllokuar dhe përsëri është kthyer në rishqirtim është kthyer dhe ne tani presim takimin e parë pasi u kthyen vetë deputetët nga pushimet, të cilët kanë qenë deri në fund të muajit gusht në pushimet, kanë shfrytëzuar pushimet vjetore, që ta kemi takimin e parë dhe të shohim se ku ngecën problemi i vetë ligjit për mbrojtjen shëndetësore. Po ashtu ju cekët një problem se kemi përveç ikjes mjekut të cilët jashtë vendit kemi kalime në brenda prej institucioneve shtetërore në ato private. Pastaj një problem që është shumë më i rëndësishëm sipas neve është mungesa e mjekëve apo specialistëve të caktuar në vende të caktuara. Shembull, në një qytet mund të kemi ka qytete në të cilët mungojnë pediatrë, ka qytete në të cilët mungojnë anesteziolog, ka qytete në të cilët mungojnë ginekolog. Pra, oda e mjekëve është ajo e cila mundohet dhe jep instruksione dhe sugjerime në bazë të numrave që i ka dhe në një far mapimi që e bën dhe që e ka oda e mjekëve që të sugjeroj organeve shëndetësore që të bëhet në mënyrë të drejtë kalimi i mjekëve të ri të cilët punsohen dhe specializimet të jenë konform asaj se në cilin vend dhe në cilin qytet ka nevoj për specialistë të caktuar, pra të bëhet e planifikimi i duhur, pasi që ne edhim se për të kryuar një specialist i cili do të punonte, do të vepronte në një vend të që... 6 vite minimum? 6 vite, spaku 5 deri 6 vite duhet të ketë pra të zgjasë specializimi, për të cilin ne sigurisht si oda e mjekve tani pregaditemi një verzion të ndryshimeve që do t'i kërkonim fakulteteve të shkencave të mjekësisë, të cilët ku veprojnë në specializimet dhe fakulteteve AM dhe Ministrisë për Arsim, pasi që kjo bëhet në koordinim me Ministrinë për Arsim, pasi që arsimohen kuadrat e reja dhe Ministrinë e Shëndetësisë dhe dekanatet e mjekësisë, që në një farë mënyrë të ketë një ndryshim edhe të vetë kozgjasjes së specializimeve të caktuara që mund të në një farë mënyrë të shkurtohen, që sa më shpejt ne të rregullohen ato kurrikulume, që sa më shpejt ne të kemi specialist të rinj të cilët do të punonin dhe të vepronin në fusha të ndryshme të mjekësisë, veçanërisht në ato vende ku ata janë deficitare. Doktor, ne edhe një problem përmendet specializantët, ashtu do i quaj shumë më shkurt, do të thonë ju thatë mjekët që janë në specializim, janë specializantë, apo jo nëse nuk gabohet. Kemi shumë zëra të ndryshme, nuk paguhen, keq përdoren në fakt në aspektin financiar, punojnë me ndrime, punojnë 24 pa pushim dhe prapë të papaguar ose eventualisht minimale. Dhe gjitha këto, domethënë këto probleme të stërngarkuara të cilat mjekët më veç sinqerisht nga njëra anë i kuptoj, që janë aq domethënë të paknaqur dhe shofin zgjidhje jashtë vendit, jo që po i përkraj, po si që po shkon kështu, sinqerisht do gelim edhe pa mjek familjar, mos las, për ne edhe ashtu kemi deficit urolog, nëse nuk gaboj, apo jo, ginekolog, po se po, të thë gjitha profileve kemi. Gjitha profileve më duket se kemi deficit, për më tepër është e teksuar urolog, në vendet të saktuara ka, kurse egzistojnë vende ku ka deficit të theksuar, për atë arsye duhet të bëhet ndryshimi që... Edhe në spitalet e përgjithshme në përqytetet e tjera... Kanë munges të specialistëve të saktuar. Kur jemi të specializantët që përmendët ju e dini edhe kretë mjekët e dini se kemi dy lloje specializimeve të cilët aprovohen dhe jepen në vendin tonë, një specializime të cilët i ndajnë vetë spitalet apo klinikat dhe specializimet të cilat janë private, vullnetare, të cilat pranojnë me vetë financim që t'i kryejnë kolegët tanë, për arsye të ndryshme, pasi që ato të cilat janë në spitale janë të caktuar, janë profilet të caktuara, dhe ka kolegët të cilat dëshirojnë një specializim të cilin mendojnë se në kuadrë të spitaleve të përgjithshme apo klinikave të ndryshme, nuk do të mundin të zgjedhin specializimin të cilin ata e kanë vetë dëshirë që ta kryen atë specializim dhe normalisht se fillojnë edhe vetë specializimin privat dhe kur jemi të pagesat në bashkëpunim them edhe me insistim të odës së mjekve dhe me kërkes të specializantve të ri, kemi arritur që ata të marrin një pak të konsiderueshme cila asnjëherë nuk është e mjaftueshme, pra edhe pse janë specializant të privat, do të thotë
e paguajnë specializimin e tyre, ata marrin një po. Me gjithat punojnë, apo jo, me gjithat zëvëndsojnë një profesor, një mjek, një specialist, për këtë arsye, për këtë arsye, po të shkojmë tani momentalisht kujdestari, mu besoni që pjesa dërmuese janë specialistë, specializantët e ri, ata do ju kontrollojnë, në koordinim me specialistët. Me specialistët e fushave të saktuara, dhe normalisht se ne kërkojmë që të ketë edhe këtu të ketë ndryshime, atje thamë kërkesat të cilët do t'i bëjmë te organet që i përmenda, mos i përmendi përsëri, mos përsërite, që këta specializant të kenë një vull të veçantë të tyre dhe normalisht edhe të paguhet mundi tyre kur janë ata në kujdestari që ofshin ato 12 orëshe apo 24 orëshe dhe normalisht dhe sigurisht që të sigurohet edhe të kenë edhe sigurim shëndetësor pasi ata për fat të keq marrin vetëm një pak neto, të saktuar, dhe nuk janë të sigurat. Pra edhe ajo është një çështje më vete, sigurisht se oda e mjekve duhet të mbajë, po duhet të mbajë dhe duhet të kërkoj, të luftoj dhe të insistoj para organeve shëndetësore me argumente që kjo e drejt e pacenueshme që është e tyre, pra të mundësohet, pra të kenë sigurim shëndetësor, të kenë një farë lloj faksimili për të cilin do të kenë edhe më tepër përgjegjësi kur do të në një dokument do të vendonin emrin e tyre si specializant dhe normalisht që të paguen edhe kujdesarit që ofshin ato 12-24 apo si kanë të regullë. Edhe sigurimi shëndetësor që është pasi që punojnë me qenje të djalla dhe ato mund të vi puna që edhe të lëndohen, edhe të infektohen, edhe kështu me ratë. Shumë probleme për të cilet ato normalisht se duhet të kenë sigurim shëndetësor. Edhe një çështje lidhur me këtë dikur, para kohë më parë vdis, më kujtohet më veç kur e trajtuam, po besoj që ka 2-3 vjetë, mjekët ishin të kushtëzuar në një farë mënyre, ata sidomos specializantët, se di tani ishin ata privat, apo jo, që duhesht të punojnë këtu 7 apo 10 vjetë, pastaj dalin jashtë, qëndronë ende ky ligj? Ai ka pësuar ndryshime, ai ligj, do të ka qenë paradokoje, ka qenë, ato kanë nënshkruar një dokument për të cilin kanë qenë të obliguar 2 apo 3 fishin e asaj që bëjnë specializimin të ja kthejnë institucionit. Bisedator mjekët specializant të cilët kanë qenë të dërguar nga vetë klinikat apo vetë spitalet të përgjithë. Jo ato privat, pasi që ato kanë qenë me vetë financim. Kurse këta tjerë, këta mjekë tjerë, këta përveç se marrin rrogën e caktuar nga institucionin nga i cili vin, nga spitali apo qendra klinike nga i cili vin, marrin rrogën të cilën për të cilën kanë filluar kur kanë filluar të punojnë, u është paguar edhe specializimi dhe specializim u a paguan vetë institucionin nga i cili vin. Dhe tani është këthyër ligji ashtu si që ka qenë para shumë viteve, pra aqë vite sa zgjatë specializimi, aqë vite ato janë të dërguar të punojnë në institucionin nga i cili janë të dërguar në specializim, dhe jo si që e përmendet ju ka qenë 10, 15 apo 20 vite që kanë qenë të obliguar të punojnë, apo të kthejnë një sumë të majme të mjetëve, pra ajo ka pësuar ndryshim. Dhe tani më kretë. Ne, regullon, jo që parë që të i vetën se mund t'jem edhe gabim do njerë, se ndo njerë për shemë, po e di se ka qenë, po pranda ju pyta ka pësuar apo jo ndryshime dhe tani është krecisht ashtu si ka qenë më përpara, si është edhe në vendet gjithiu tjera, si në rethinën tonë ashtu edhe në vendet europiane përëndimorë. Unë e di se oda mjekve ndoshta edhe nuk ka të bëj edhe s'mund bëj diçka që të kemi sa më shpejt qendrën e re, dhe me thënë klinike, shifni edhe vetë se qëfar krejt pëndonë për institucionet të ndryshme, publike, kushtet nuk i kemi të mira për të trajtuar, në ca vende janë të mira, mos deltani se absolut jemi në gjendje të mjerueshme në sektorin e shëndetësis, por nuk mund të themi që ose lefdrojemi shumë. Sa oda mjekve ka, dhe me thënë, ingerenca dhe lufton apo jo që të merë pjesë dhe të konsultohet gjatë përpilimit të ligjeve ose, thënë më sakt, meret mendimi i përfaqësuesve të odës së mjekve rreth përpilimit të ligjit dhe reformave në sektorin e shëndetësis, duke përshirë këtu pse jo edhe investimet kapitale. Oda mjekve ka është ajo e cila kujdeset për mjekët, pra për vetë profesionistët mjekësorë, kujdeset dhe merë pjesë në përpilimin e ndryshimeve ligjore të cilët i tangojnë mjekët dhe personelin mjekësorë, mirë po
Oda e mjekve nuk ka ingerenca që të merret në investimet të cilat janë kapitale, po në mënyrë direkte, po në mënyrë indirekte merr pjesë në atë mënyrë që të mundësohen mjekve kushtet që të kenë hapsinore, infrastrukturë që të kenë më të mirë dhe të punojnë në kushte më të rehatshme që të japin edhe mbrojtje shëndetësore sa më kualitative pacientëve të tyre, pasi që edhe vetë ju në studien tuaj këtu, nëse sjeni komode, nuk do të mundshim të realizoni në këtë emision në këtë mënyrë. Pra, për çdo punë në jetë, ashtu edhe për profesionistët mjekësor dhe mjekët, normalisht se institucionet shëndetësore duhet të mundohen në vazhdimësi dhe Oda e Mjekëve është ajo e cila çdo herë do ta kërkon dhe do të kërkojë që kushtet të jenë sa më të mira për punë të mjekëve, që të japin edhe shërbime shëndetësore sa më të mira për qytetarët tanë dhe pse jo edhe për veten e tyre, pasi që edhe ne vetë si mjek edhe ne jemi pacient potencial. Edhe ne kërkojmë ndihmë shëndetësore në institucionet të ndryshme, qofshin për veten tonë, qofshin për fëmijët, prindët apo të afërmit tonë, pasi që sistemi shëndetësor na tangon të gjithëve. Përmendët kushtet, përmendët rritjen e pagave të caktuara kështu me radhë, po cili është përgjigjja reale, doktor? Si do i mbani mjekët këto? Çfarë zgjidhje Oda mjekëve ofron ose ide, propozim në qeveri? Po, atë që përmenda, edhe, a pajtojnë edhe ju definitivisht se kemi problem? Atë që përmenda më lartë, jemi dëshmitar se para disa viteve, që mund të them se një kujdestari e një mjeku ka qenë dikundi një pagesë minimale, mund të them edhe qesharake, 500 denar, të ri e një mjek 24 orë në punë. Dhe normalisht se tani ajo mjaft ka ndryshuar. Edhe pse me pandeminë, me këtë krizën energjetike që e kemi tani, me ndryshimet e mëdha të çmimeve që bëhen, asesi nuk mund të themi se ajo mëditje dhe ajo rrokë mjafton për mjekët tanë, po besoj se ne në vazhdimësi kërkojmë nga organet qendërore që këta që mëditje dhe pagat të rriten të mjekëve dhe një faktor është e kushtet, cilët i kërkojnë dhe i kërkojmë ne si Oda e Mjekëve në bashkëpunim me mjekët karshi organeve shëndetësore që të kenë fillimisht kushte të mira për punë, por normalisht edhe pagesën, pra të kundërpërgjigje të punës atyre që e bëjnë mjekët, pra edhe ajo të vlerësohet si që duhet. Pra këto janë ato dy momentet kyçe që do t'i shtynin mjekët që të rinë dhe të punojnë në vendin e tyre, ati ku edhe janë shkolluar, ku vetë sistemi shëndetësor dhe vetë shteti ka dhonë mjete të majme që një të vi një i diplomuar një mjek, pra e dimë se sa i kushton një sistemi, një shteti që një të risat të krye një mjek, të diplomoj një mjek, dhe pastaj ai si produkti gatshëm neve të na ike dhe të na shkoje ja shtetit dhe në vazhdimësi ne këto probleme, këto i cekim pra në organeve shëndetësore, qoftë ministria, qoftë fondi, qoftë komisioni parlamentar. Ndoshta nuk është e ishme të themi vazhdimisht ikin mjekët, se ata nuk ikin, ata shkojnë do të thotë me sigurisht, po, vullnetin e tyre, po me gjitha ta mendoni se doja arrinat pak, do me thonë, të siguroj qeveria për një mjek që i cili ka vendos tjesht shkon të largon vendin, për kushte më të mira, për pagë më të mirë, jashtë vendit. Po ka shumë arsye që ishtin, nuk thamë, nuk janë vetëm pagë. A mendoni që një pagë edhe, a është e fahishme nëse ju pyes sa bre mundet të duhet dhe duhet këtë një mjek të zëmë në mjekësinë sekundare, terciale, pagën që tjetë i knaqur? Ajo çdo herë duhet shkojë konform harxhimeve të cilat janë në vendin tonë. Asnjëherë nuk mund të them se një pagë është individuale për secilin. Ndonjëri mund të hargjoj më shumë dhe ndë njëri mund të hargjoj më pak, mirë po gjdo herë duke logaritur standardin i cili ashte në vendin tonë dhe në vendet për rreth, normalisht se gjdo sistem të shëndetësor dhe gjdo qeveri duhet të shkoje ka ajo që për afërsisht paga t'i kenë si rajoni ashtu edhe vendi jonë. Mirë, ju kur propozoni, se po ju ndërprej, ju kur e propozoni do me thonë rritjen e pagave? Keni ndo një shifër caktuar? Kemi shifër të caktuar, me ligjin për vetë mbrojtje shëndetësore. Ose nuk është tërë ndërta t'ju pyesh sa duhet tjetë? Po them në ligjin për mbrojtje shëndetësore që presim të kaloj në Parlamentin e Republikës e Macedonisë së Veriut, ne parashohem që një rok e mjekut të jetë me koeficient. Pra ka koeficient
i për llogaritjes, qoftë mjek mjekësi i sapo diplomuar, qoftë mjek i cili është specializant, qoftë mjek i cili është specialist, qoftë mjek i cili është subspecialist, pastaj merret stazhi, koha e punës, në mund një mjek i sapo diplomuar apo një specialist. Këtë rrogën medikant që ndoshta punon 30 vite, 20 vite apo 30 vite stazh, pra ka koeficient të caktuar. Dhe ne presim që kjo të kalojë dhe në bazë atij koeficientit pasi që gati se krejt shoqatat e mjekve janë pajtuar me ato ndryshime të atij ligjit dhe e kanë parë, ai shkon koeficienti konform rrogës mesatare e cila është në vendin tonë dhe bëhet për llogaritje dhe në bazë të asaj mund të them se shumica e mjekve janë pajtuar dhe do të pajtohen me ato ndryshime të cilët shpresojmë se do të kalojnë dhe do të aprovohen edhe në qeveri edhe në parlament. Bazë të atij koeficientit bëhet edhe për llogaritja, dy rroga mesatare apo dy rroga gjysmë, do të thotë çdo herë thirrëm në koeficient. Dhe këtë më së miri e din mjekët kush se në çfarë sektori punon dhe sa e ka stazhin e punës së tij, po bazë të jetë një rrogë e cila do të ishte optimale për mjekët të sapo diplomuar. Që ne fillimisht të mundohemi që mjekët të cilët janë të sapo diplomuar, pra se numri është më i madh i atyre mjekëve të cilët largohen nga vendi jonë. Pra, qofshin ato të punonin në mjekësinë primare, qofshin në sekundare, apo mësojnë në terciare dhe pastaj të marrin specializimet të caktuara, ata mjek të kenë një rrogë të caktuar e cila do t'i plotësonte nevojat e tyre dhe këtë ne presim të ketë ndryshime edhe në ligjin edhe në mjekësinë primare apo familjare, pasi që këtu deshta edhe ndërlidhem se mjekësia familjare është mund të themi një sektor tjetër, është punon krejt ndryshe, punon me kapitacion, varësisht sa pacienti ke, aq edhe paguhesh. Edhe paguhesh. Nga ana tjetër kemi mjek që kanë ndoshta me mira, varësisht se ku e kanë ordinancën, sa mjek, sa persona familjare punojnë në ordinancë, kemi edhe mjek të cilët ndoshta punojnë një lagje thjesht me 200-300 pacientë. Po, apo edhe, në një vend rural. Ka këtu domethënë ndonjë vend për ndryshim apo kjo është ajo që kërkojmë dhe që kemi premtime nga organet. Edhe me dëni se po i hini një hakë mjekve familjar nga njëra anë, po nga anë tjetër ata në kohën se janë bërë tani më veç edhe daktilograf me receta shkuen, nga anë tjetër nëse i pysin qytetarët ata do thojnë, po edhe ata thjesht për gjithë shka na dërgojnë sekundare, terciale, pastaj disi po ana shkalohet mjekësia sekundare, gjithë po duam terciale, trajtohemi. Sinqerisht edhe qarkullimi, lëvizja e pacientëve nuk është ashtu si. Në ndryshimet e fundit, atë që kanë kërkuar mjekët, ajo shumë e qartë është, shumë e saktë jeni në këtë drejtim, të filloj me atë ndryshimet që presim të bëhen, që janë sugjerimet nga vetë qeveria, të organeve shëndetësore, Fondit për Shëndetësi dhe Ministrisë së Shëndetësisë, këta bariera birokratike që i përmendi unë si zakonisht, përshkrimi barnave, udhëzimet e ndryshme të cilët u hapin, investigim për investigimet e ndryshme të cilët, tani më shpresojmë dhe presim të kalojnë në mjekësin primare apo në mjekësin familjare, pra përshkrimi i barnave, regjimi i përshkrimit të barnave do të pasojë një ndryshim të caktuar, një numër të madh të barnave për të cilët mjekët tam janë kompetentë të shkruajnë, por deri më tani është dashur që ne pacientët i dërgojmë në mjekësinë sekundare dhe tek specialistët të caktuar, për të cilët nuk kemi mund të gjejmë termin të caktuar, ka ardhur një pacient prej një vendi të largët, ka udhëtuar 15-20 kilometra dhe pastaj është kthyer, pra krejt këto do të na mundësohen neve si mjek, pasi që për fatin jam edhe specialisti mjekësisë familjare, edhe jam edhe i thirur të jeni edhe në shoqatën e mjekëve familjare, po jo, edhe familjarë jeni aktiv. Mjekëve familjarë jam aktiv, dhe thash jam i thirur në këtë drejtim të them, pra do të pësoj ndryshime mjaftë serioze dhe pozitive në këtë drejtim, po ashtu edhe pjesën laboratorike që u apim ne pacientëve tanë do të pasojnë ndryshime, do të zgjerohet pakoja e analizave të cilët do t'u japim ne pacientëve tanë direkt si mjekam për t'i bërë investigime të ndryshme. Ju kishit udhëtime të caktuara numrin, si ishte ajo me emër të shkurtër? LU, po. Vetëm atë mund ta vënte mjeku apo. Dhe ai do të pasojë ndryshime serioze, pra do të ketë një ndryshim të atyre investigimeve të cilët janë mëse të nevojshme në
them në mjekësinë primare për t'i kryer nëse një kam, pastaj kthehet vetë pacienti në bazë të rezultateve, ne të bëjmë ordinimin e terapisë dhe të kemi të drejtë sigurisht se vetë ta përshkruajmë dhe jo ta dërgojmë në një specialist të caktuar, qoftë mjekësinë sekundare. Nuk është garkesë kjo shumë për ju apo se më kujtohet me kolegët e mi para shumë viteve ishim në Holand, mjeku familjar pothuajse gjitha, çka edhe intervenimet kirurgjike i bënte, të lehta i bënte në ordinat. Edhe ajo ishte qëllimi kur filluam apo jo? Veçanërisht kemi mjekësi familjare këtu. Mjekët e mjekësisë familjare janë kompetentë dhe janë të thirrur dhe mund t'i kryejnë këta këta intervenime, përveç sa imi të një plage ka edhe shumë intervenime të tjera për të cilën po ashtu tani duhet të pësoj ndryshime dhe mjekët specialistët familjar do të kenë një paket më të avancuar për kryerjen e shërbime dhe shpresojmë edhe të vetë pagesës, edhe kapitacionin, sigurisht do të pak kënaqur, edhe ashtu po thonë se kërkojmë ngarkesa, kemi po i kryejmë punën, më falni, po i kryejmë punët e specialistëve, pak e shpëtimet gjithë mjekët, po këtu jam domethënë rolin apo jo më tepër. Ne jemi kolegë dhe ne këta i bisedojmë këto çështje çdo herë bashkërisht edhe jam në një farë mënyrë edhe apo jo si edhe vetë në këshillin drejtues të odës së mjekëve jemi të përfaqësuar mjek primar, sekundar dhe terciar edhe vetë në këshillin drejtues të odës së mjekëve jemi të përfaqësuar them mjek primar, sekundar dhe terciar dhe normalisht se këta ne bashkërisht i diskutojmë pastaj të ndërlidhem në pjesën tjetër atë thatë ju se ka në një ordinancë apo një vend të caktuar ku ka një gravitacion, një fluks më të madhë të pacientëve dhe një ordinancë ka më shumë mjek dhe mund një mjek të ri të paguaj me një rok më të lartë apo më të ulët, kurse në një vend ka shumë më pak pacientë dhe nuk mund të asiguroj edhe një pak të caktuar. Edhe ekzistencë me atë të mjetë materiale që u andan, do me thënë, fondi për sigurim, ata duhet paguaj në motra, duhet mbajnë më higjenën, duhet gjitha ato gjërat e nevojshme. Të paguaj në të paguaj në rrimën edhe kretë ato hargjime tjera të cilet janë për sjelëse, pra dhe ne shpresojmë përveç ndryshimeve që do të bëhen tani me rritjen e kapitacionit të cilën e ka parapa qeveria që do të ketë ndryshime, në të ardhme të afërt, presim që edhe vetë puna në mjekësinë primare pra të ketë të pësojnë ndryshime, modelet të ndryshme të cilet i kemi marrë ne si modele, si që është i Kroacisë apo i vendeve të tjera, jo se edhe atjeto janë mjaftë të kënaqur ma të model, po ne duhet të bëjmë një modifikim të këtyre modeleve, e cilin modifikim shpresojmë se do të bëjmë në koordinim dhe në bashkëpunim oda e mjekve, shoqatat e mjekve, të cilet janë të mjekve amë, dhe Ministria Shëndetësisë, që fillimisht çdo mjek amë që do të filloj si mjek amë të punoj, qoftë të hapë ordinancën në vete të punoj me tim, me mjek dhe motor, apo të punoj të ndonjë mjek i cili ka një numër të caktuar të pacientëve, që të ketë ndryshim të modelit që këta mjek fillimisht të kenë një rrok të caktuar minimale, ndër të cilin nuk mundet, pastaj në bazë të numrit të pacientëve, në bazë të kualitetit, pasi që jemi ekonomi tregu, nëse tregohet mjeku apo vetë ekipi mjekësor që punon në një ordinancë të caktuar të ketë numër më të madh të pacientëve, normalisht edhe pagën të ketë më të lartë. Mirë po, fillimisht gjithë se cili mjek me ekipin e ti mjek dhe motër të ketë një rok minimale e cile do të jetë e garantuar në nivel shtetëror. Jo në një vend të ketë më të ulur, në një vend të ketë më të lartë, që të mvaret ajo nga punë dhënësi. Ata kam probleme edhe me caktimin e termineve, doktor, se problem, tani ndoshta me të vërtet do jetë koment i pahishëm, besoj se nuk do më keq kuptojnë thjesht, jeni këtu për na i dhënë shqarimet se qëfar po ndodhë për shemëll. Kemi edhe mjek të cilët për shemëll, edhe nëse kanë termin disi anashkalojnë pacientët, po ndoshta edhe blijen terminet, ku e di unë e qka, për çdo shërbim që thjesht e bën një subspecialist për shembull, është frytëzon rastin në ato vende tjera, klinikat e private që punon dhe disi do njerë për duhet më te për të në kushton, do me thënë, një trajtim në institucionet publike, të mos them drejt për drejt ash korupcion. Besoj që do më kuptoni për të mirë, se është problem në vete, sepse qytetarat ashtu mendojnë, do me thënë, nëse duhet një shërbim të mirë,
Çfarë duhet bëjnë qytetarët këtë drejtim? Ku drejtohen nëse eventualisht kanë probleme të tilla me mjert? Ekzistojnë organe qendrore të cilët merren me këto çështje, inspektorate të caktuara, por këto ankesa çfarë bën pastaj oda mjekëve nëse eventualisht? Këto ankesa, jo, them, këto ankesa ka ekziston sektori veçantë në odën e mjekëve ku vetë dhe pacientët parashtrojnë këto dhe çdo ditë në odën e mjekëve mbrin ankesa të tilla. Nuk po shpikë apo jo? Jo, këto ekzistojnë ankesa të tilla dhe çdo herë oda e mjekëve krijon një komision i cili merret me shqyrtimin e këtyre ankesave, ata qytetar apo pacient sjellin dokumente të caktuara për të cilat caktohen komisione të cilat janë anonime, të cilat nuk i din as pacientët, as mjekët për të cilat veprohet, ato i shqyrtojnë këto dokumentacione dhe normalisht edhe ka edhe sugjerimet të cilat i jep oda e mjekve dhe atë që përmendëm në fillim, oda e mjekve është institucion më vete që thamë, që është i garantuar me ligjin për mbrojtje shëndetësore, e cila i jep dhe merë edhe licencët, po gjdo herë licencën oda e mjekve merë, kur ma tani një proces ka kaluar edhe në organet gjyqësore dhe ka vendim të plot fuqishëm të gjyqit, atëherë oda e mjekve është ka komision veçantë i cili merret me këtë çështje edhe merr edhe licencën e mjekëve të caktuar. Shumë shkurt bashkëpunimi i odës së mjekëve, eventualisht me përfaqësuesit e fondit të ministrisë, edhe një herë po ju pyes, a mendoni se me të vërtetë ju respektojnë këto institucione si një institucion edhe ju i veçantë, i rëndësishëm dhe ju merren apo jo seriozisht kërkesat e juaj? Kur jemi të bashkëpunimi me institucionet e ndryshme shëndetësore të cilat veprojnë në vendin ton, ju thatë se ne jemi me kryesi e re, jemi 2 muaj dhe veprimi jonë ka qenë shumë i shkurt këtë kohë, pasi që ishin edhe pushimet verore, po ne kemi pasur takime dhe takimin e parë e kemi pasur me fondin për shëndetësi në zyrat tona. Pra, me kërkes tonë, kom ekipi i tyre ka ardhë në zyrat e odës e mjekve që fletë për një bashkëpunim serios dhe një qasje serioze të cilin e ka fondi për shëndetësi ndaj odës e mjekve me vetë faktin që ato si ekip i menajmentit të odës të fondit për shëndetësi kanë ardhur dhe kanë bajtur takimin në zyrat tona. Në një të nko ndodhen edhe me organet tjera me Ministrinë e Shëndetësis, e kemi besoj se bashkëpunimi deri tani ka qenë si duhet dhe ne shpresojmë dhe mendojmë që këtë bashkëpunim edhe më tutje ta thellojmë, pasi që nevojat dhe kërkesat janë të përgjithshme, janë të njohura si për fondin, si për ministrin, ashtu për odën e mjekve dhe ne gjithë këtë e bëjmë për të mirën e personelit mjekësor, e mjekve në përgjithsi, që ata të japin mbrojtje sa më efikase, sa më të mirë, sa më cilësore për pacientët apo për qytetarët tonë, pasi që thash, mos përsëritim, ne jemi vetë pacient potencial. Po, a doktor, krejt për fund, do ju le juve, jo, me ndë një mesaj temi, po thjesht, me atë që çfarë ju flenë në zemër në adres të kolegeve të juaj, tashmë si një zëvendës kryetari i odës së mjekëve, institucion me relevant, me njerë pas Ministrisë së Shëndetësisë, Fondit Sigurimit Shëndetësor, unë do thësha se është oda mjekve. Po, në sektorin e shëndetësisë, kuptohet. Po jo, apel mund të jetë si sugjerim se gjithë se cili mjek në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i cili ka ndonjë kërkes, ka ndonjë shqetësim, të cilin deri më tani nuk ka mundur ta shpreh në qoftë në odën e mjekve, qoftë në ministri, qoftë në fond, lirisht mund të kërkoj takim në odën e mjekve dhe t'i shpreh ato shqetësime, ato probleme të cilët e tangojnë, qofshin ato në punë, qofshin probleme kolegiale, qofshin me organe tjera shëndetësore, qofshin me ndonjë të drejtë të cenuar të vetë mjekut, lirisht mund të vi në odën e mjekve dhe
të kërkoj ndihmë, pasi ne në kuadër të Odës së Mjekëve kemi edhe një kemi edhe avokatin e Odës së Mjekëve i cili nëse është problemi edhe më serioz kemi avokatin tonë i cili do të jepte edhe sugjerime juridike pasi ne sigurisht se jemi mjek, jemi profesionist të një profesioni të caktuar dhe kur është në pyetje ana ligjore ne nuk mund të dimë ligjet, për atë arsye kemi të angazhuar edhe avokat që vepron në kuadër të Odës së Mjekëve që problemet të caktuara të cilët nuk mundin profesionale t'ja zgjedhim në kolegut në fjalë që të marrë edhe ndihmë profesionale juridike vetëm e vetëm që të jenë të kënaqur kolegët tanë. Nga na ime, doktor Kaç, nga që Kaç kemi edhe terminin e rezervuar dhe tëtë për emisionin Provita, sinqerisht unë ju falemdroj që në datë kohë dhe para se gjitha shdoherë kur kemi nevoj qofë si mjek familjar, qofë si sekretari për gjithë shëmi shoqatës e mjekve shqiptatë maqëronisë, po pse jo edhe si përfacue si mjekve në shoqatën e mjekve familjar të Republikës e Maqedonisë të Veriut. Po në përgjësi, gjithëherë kër kemi nevoj për ju, ju jeni këto dhe në mundësoni realizimin e këti emisioni, duke na i dhënë gjitha ato informacione për cilat ndoshta mendoj se duheshte të publikojnë këtë emision. Faleminderit se vdije, ne gjithëherë jemi të gatshëm, pasi që edhe ju jepni kontributin tuaj mjaft serios në fushën e shëndetësisë, duke u dhënë pra qytetarëve informata të cilat normalisht i din apo i kanë më pak të njohura dhe çdoherë ne jemi në disponim, jemi dhe do të jemi, besoj se kret kolegët qofshin shqiptar apo të nacionaliteteve tjera që të marrin pjesë në misionin tuaj dhe të jemi sa më të afërt për qytetarët për pacientët tanë. Doktor, faleminderit mirë. Suksese gjithashtu dhe besoj që gjitha këto planet të cilat i publikuat sonte do të realizohen dhe nuk do të presë ndoshta edhe një dekadë tjetër nëse jemi shëndoshë rahat që të realizohen se vitet po ikin shpejt, problemet e njëta i keni moti ku, apo jo? Presojmë shumë shpejt, shumica e tyre, mund të mos të them 100%, po shumica shpresojmë shumë shpejt të realizohen. Uroj të jetë sa më shpejt. Pra, ja, shikues të nderuar, ishte kjo emisioni Provita i parë për këtë sezon, duke shpresuar se sinqerisht ne do t'ju ofrojmë tema interesante, po pse jo edhe problematike, apo gjitha fushave për cilat mendojmë se duhet t'ju informojmë dhe gjithnjë, duke ju falemdruar që në ndiqni dhe që në një mënyrë të tërthort apo të drejt për drejt ju bëheni dhe pjesë e këti emisioni. Për çdo kritik, për çdo problem, dilem, ju lutem na kontaktoni tashmë edhe në rrjetet sociale, mund t'a gjeni emisionin Provita, po pse jo edhe kontaktin në rrjeteve sociale privat, ashtu si që bëni shpesher dhe sugjeroni tema, sugjeroni mjek, por gjithsesi kam edhe ca kritika për shembull nga ana juaj, për cilat pastaj gjithashtu se mundohem që ti korrigjoj me shpresë se sërisht do na ndiqni ashtu siç keni bërë më me vitet. Edhe dra, unë ju përshëndes sonte dhe ju le të takim të sërishëm të anën e ardhshme. Deri atëherë, shëndet kuptohet para se të gjitha.